أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Vëllazër të dashur, xhamatli shumë të nderuam, vëllazër besimtar, me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Elusum Allahun e madhnum që këtë ditë e bekuar, e cila është dita e gjuma, dita më e veçanta e javës ton, kjo dit kur ne besimtarët i mësujmë xhamia tona për të prezentu dhe për të spjegu dhe për të zbërthy fejnë Allahut, në mënyrë që të gjitha obligimet tona që i kemi karshi Allahut t'i kryjmi në formën më të mirë të mundshme. Pra ndaj përshëndesum për zemërsisht të madhin Allah, i cili na ka mundësu me ardhën xhami dhe ne me gjithë stafin ton dhe bashkë me xhamatin ton jemi të interesum që pastërtia të jetë në nivelin më të mirë të mundshëm, në mënyrë që t'i adhojmë një jeshit veçant kësoj dite të madhnume, në mënyrë që të gjithë të ndimë vetën si kur t'je në shtëpijat e tyre, ma dje edhe ma mirë se në shtëpijat e tyre, sepse xhamia është shtëpia e se cilit besimtar që e nin vetën musliman. Xhamia është shtëpia e se cilit njëri i cili thot vetit musliman. Dhe kështu që vëzët e dashur, pra na përveç që vimi në xhami me u fal, me ngu hytëbën me vëmendje, edhe mundohemi t'i përcjellu me vëmendje të gjitha obligime që dalin prej xhamie, në atë njëtën kohë vimi të dashurit e mi edhe për me mësu fejnë e Zotit. Sepse sa ma shumë që njofum Allahun, zemra jonë përmallohet për Allahun ma shumë. Duaja jonë për Zotin bëhet ma e fuqishme. Lidhja jonë për Zotin bëhet më stoike. Edhe gjdo stuhi e gjunaheve që tentan me humbë këtë lidhje, me zbehë këtë lidhje, me dopsu këtë lidhje, me lenë Allahot aj projekt do tjeti dështum, se aj që e ka pej zemre, let e ka me ra shahadet, let e ka të dashurit e mi me falë namaz, sepse e ka pej luqkes të zemrës. Ja Rabbi, mundësëja u njerëzve tanë, besimtarve tanë, pej thëllësisë zemrëve të tyre me pas këtë ibadet dhe këto adhurime ndaj Allahot fuqi plot që do duhej me i pas. Të dashurit e mi, këtë kjo gjithësi që ka ka këtu me veti, në toke qile me stynë që ka ka, Allahu Dhul Gjelali ka kriju me një urdhën. Ka thonë Zoti, bëhu dhe krej që ka kemi këtu, Zoti e ka kriju. Mirë po ka gjona që Allahu Dhul Gjelali i ka kriju vetë. Jo me urdhërin bëhu, bëhet, por i ka kriju me fuqinë e ti absolute. Si për shambull, ka mujtë Ademin a.s. me kriju me thonë bëhu, bëhet, por nuk e ka kriju. E ka kriju vëzër të dashur me një procedur të cilin djetarë të thonë se 40 vjetë është të bu dhe prej me loqeve të Allahut për Ademin a.s. Ma dje kokën e Ademit a.s. edhe këtë kokë që na e kena, Allah e ka kriju me durët e veta.
Një. E dyta, xhenetin Allahu Azza wa Jalla nuk e ka kriju me fjallën bëhu, por e ka kriju me dërë të vetë. E treta, të vratin cilin e kan deformu, cilin e kan shtrambëru, cilin e kan tjetërsu, dhe i kan lajthit argumentet, e ka shkru me dërën e vetë. Edhe me dërën e vetë, subhanahu wa ta'ala i ka thonë Hazreti Musaut, në turi Sina e ki, hajde merë të vratin, cilin ta kanë qua Allahu Dhul Gjelal për Benu Israelit. Për këtë arsye vlasni, Allahu Dhul Gjelal me dërë të vetë në arshi Allah. Arshi është vendi ku Allahu Dhul Gjelal e ka kriju për mbi 7 polë qiej. E për mbi 7 polë qiej, e për mbi gjennetet e ti, a koti për i kotit gjennetit, ose 100 vjetë me uthu me kalin matë shpejtin që gjinë dhe dykon. E për mbi 7 polë qiej, Zotë e ka kriju të doshurit e mi arshi Allah, ose arshi Allah, është për arsh el a'la, që është arshi i lartë i ngritun, ku Allahu Dhul Gjelal qëndrën për mbi 7 polë qiej, e aty e ka shkru subhanahu wa ta'ala një fjali të cilin e ka kallzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cila është e fjali? Ka thonë, inna rahmeti të ghlibu gëdhëbi, rahmeti im ja kalon idhënimit tim, rahmeti im e kalon idhënimin dhe shqetsimin dhe hidhrimin të cilin ka mundësi njerëzit me ja bo Allahut fuqi plot. Prandaj të dashurit e mi, vëllezër besimtar, ne falenderojmë Allahun Azza wa Jall i cili na ka mundësu mu kon musliman. Edhe askush prej neve të dashurit e mi nuk është i vetëdijshëm sa duhet, se të vetëdijshëm inshallah jemi, mi po sa duhet nuk jemi në nivel të përgjithsisë për këtë begati që Allah i nga ka dhuru. Mu ka njeri musliman, o vlazni, është diçka madhore, sepse Allahu Gjelle Gjelali hu, ta ka doshtë hajrin ty, ta ka mundësu, ta ka letësu, edhe të ka kërku që ti merujt këtë fej. Madje, Allahu Dhul Gjelal, e ka bo që dita e gjuma, një farforme, në me ardhë, mënyrë kolektive me i thonë Allahu, qështë i kanë thonë kolektivisht në zel, a ke po shpesh ndodh, kur me një njëri si zatit, kur njët, nuk je taku. Mirë, po si taku është dy fjali ndërën, thuti që 100 vjetë shukini, pëse cilit njëri ndodh kja. Pse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse ka thonë shpirtat tonë jenë zatit në zel. Shpirtat e insanve, kanë taku në pjesën e botës të cilin e quajmë na ezel, është jeta ku ka fillu gjithë shkafi prej asaj. Është jeta e lashtësisë. E atje të gjithë shpirtat, qufare musliman, besimtare pa besimtare, musliman e jo musliman, shpirtat e tyne i kanë thonë Zotit, kur Zotit ju ka thonë, e lestu bera bikum, a nuk jam në Zoti juj, ata shpirta të gjithë, kanë thonë, bela, ja Rabbi, po, o Zoti jun, ti e Zoti jun. Atër Allahu Dhul Gjelal ka thonë, mos gabani, se Allah e ka ti të ardhmen, se kur gjkani në jetën e kësoj bote, edhe do të hyni në trupat e njerëzve, e pastaj do të ju qajnë në pejgamber, e ju mos gabani me i përgënjështru dhe me i mohu argumentet tona. Sepse kom e kriju gjennetin për ata të cilet kanë me respektu, dhe kom e kriju gjehnamin për ata të cilet kanë me përbuz, dhe kanë me luftu, dhe kanë me mohu, dhe kanë me mohu fjallin e Zotit Gjelle Gjelali hua. Pra ndaj vëzët e dashur, unë e mendoj që edhe prezenca ju, edhe ardhja ju i në gjami, në mënyrë kolektive, i bije se o Zotit jonë, është dita kryesore javës, jemi orë njërë kolektive, me thonë ty se ti e Zotë i unë, ti e i adhuruar i unë, ti e një, tjetër nuk ka posteje subhanahu wa ta'ala,
edhe pse ju në munu pa besimtart me thonë se Zoti ka djal, edhe pse ju në munu pa besimtart me mohu ma dje dhe fjallin e Zotit, ne imi të bindun se Zoti o një. As nuk ka djal, as nuk ka qik, as nuk ka gru, as nuk ka fëmi, as nuk ka prind, as nuk ka shok, as nuk ka koleg, as nuk ka partner, as nuk ka rival, se s'ka Zoti nevoj për as njonin prej këtyne, se Zoti o një, gjelle gjelali u, për të cilin e falenderojmi fuqimisht që i takojna festi. Zoti ka dosht, islamin e ka zgjedh fe dë vetën, edhe na ka mësu, edhe ka dërgu pejgamber për këtë islam. Andaj na falenderojmë Allahun, pastaj qojmë edhe shumë salavate për pejgamberin ton a.s. edhe për krejt pleste ton që një mundu me na rujt islamin ton. Me na rujt sa kam pas mundësi, sa kam pas djeni, sa kam pas fuqi, sa kam pas hapsir, sa kam pas vullnet, sa kam pas do të thot kapacitet. Mirë po një gjahë kanë ditë se natën e vorit nuk banë Zotit me ishku në ryshe përveç e me iman. E për me ishku Zotit natën e vorit me iman, duhet me jetu me islam. Edhe me islam me vazhdu derin momentet më kritike të dinit islam. Madje na kanë mësu aqë fuqimisht sa që na jemi vërtet shumë të mangët për t'i falenderu ata. Për atë mundësi që nuk në kanë dhonë mu tjetërësuru në zëtë me u bo shkije. Këto duhet me pranu, këto duhet me thonë, këto duhet me potencu. Këto masin se po ta njetë këtë teme qelë, mirë po fjala fjallën, biseda bisedën, po du me e të regu një, se di një hoxha e ka obligim, gjdo gabim që e bën gjemati, ose populli, ose dikush munohet me lanqu në i gabim, ose mundot dikush me mbrojt edhe me i nënshmu dhe me nënversu islamin, hoxha djetart e kanë obligim popullit me ja usqaru, me ja usbërthy, në mënyrë që mos me nëzon dhe në dyshimet në zemrat e tyne, se ju e dini sëtë sa shumë flitet kunder Zotit, sëtë sa shumë flitet kunder pejgamberit Zotit, madje ju e dini sa shumë flitet kunder islamit, kundër muslimanve, shpesh herë ndodhë se ne ja uqelim gojnë atyne përshka gabimeve tona, përshka dëmbelis ton, përshka arogancës, përshka mas dituris ton, e kështu më radhë. Mi për të dashur të mi, unë mendaj se me lejnë e Zotit, musliman kanë fillu me lexu, musliman kanë fillu me studiu, musliman kanë fillu me shfletu librin e Zotit, për këtë arsye dhe xhamia s'pa na nxanë. Qatë dake, kur të mqelim Koranin dhe lëna në vitrin, mon gjamis kemi pas njeri, se feja islam është feja dituris. Si të ledzajsh, s'ki qare pa ardhë në gjami. Si të mqelq ledzimin, nuk i qare pa braktis gjamin. Këto Zotë i Dhul Gjelale kalon liqë dë vetin, se feja islam është feja dituris, është feja shkencës, është feja kulturës. E të doshë të mi, po du me bo një analizë shkurt, mi usqaru juve, se ne po atakohemi shpesher prej disa pseudo intelektualve se kinë se feja në kalon të prapambetun, kinë se islami, kinë se hoxhëllor, kinë se haxhiler, kinë se gjemoti e kalon të prapambetun shoqinin kosovare ose shoqinin shqiptare. Unë jam i bindun se kjo fjallë burimin e konë Musk ose e konë Belgrad. Nuk e ko kjo fjali burimin të ata të cilët nga dojnë të mire në tunë. Jo, kjo shumë është e vëmenshme, po të edhe a i pu pipi Rusis, ju boni selom Serboslavis, fa mos ga bëni Kosovën me lëqu, se është veni shajt, kur su konë, kur s'ko me konë, dhe në ditën e kiametit. Kjo është veni shqiptaris, kjo është veni islamis, është veni besimtarve të Balkanit në këtë hapsirë. E na vlasni këto duhet me rujt këtë identitet me punë, nuk ruat identiteti me fjali, edhe me fjallë të ndyta, edhe me vepra të iritume, që një pjesë e modhe fatë këtësisht është duke i vepru. Edhe të dashurit e mi, cila është e fjali? Kur hyri komunizmin në Balkan, edhe u dëpsu me të modhe fuqia ekzekutive shqiptarve, sidomos e muslimanve,
Komunistat fillun me qëpërlo trunin e popullit shqiptar. Edhe qka thanin, duhet me shku në shkoll që me ecë për para. E qysh me shku në shkoll, qka me bo atje? Me shku në shkoll, me mësu se njëri e ka për jardhen për i majmuni. Me mësu në shkoll, se nuk ka Ramazan. Me shku në shkoll, se zbën mu fol. Me mësu në shkoll, se duhet në udhu bila gjonat e moralit që në totalisht për të këmi i pas. Edhe o gjëllort, edhe intelektualt aso i kue, nuk, ju kanë revanshu këtilej degenerimi duke i thonë, mos shkani në shkoll se bëhoni shkije. Masanej, pse bëhoni shkije se leni islamin e juj? Se hoxha, edhe Kur'ani nuk është kundër shkollimit. Këto e dini, fjale e ponë, Kur'an ka zbrit me ledzu, edhe me shkollu, edhe me ecë për para. Ju e dini përmi 800 herë Zoti ka thonë Kur'an e ka përdur fjallën shkencë, ka përdur fjallën ilmë, që të më thonë dije. Mi po qëllimi ka qenë i këtyre djetarëve, i këtyre shkollarëve, që mos lejani se fëmijët e juaj me viju shkollën shkinqe, me viju shkollën qirilic, në alfabetin qirilik, sepse ky alfabet juve do t'ju shkomptarizon, ky alfabet do t'ju asimiloj, nështë ta direkt nuk ka mundësi, po mas pori ju shkomptarizon qka në islamin e juaj. Ju hup islamin e juaj. Edhe anesen me kritiku me të mojë para në dhejtave, sidomas, kanë kritikua gjëllorët se kinëse gjëllorët jenë prapambetun, kinëse djetarët jenë prapambetun, edhe do është i zëtë e sprovej këtë popull. Në vitin 1989, kur në mërë autonomia jënë, gjeneratet të reja nuk i din të sene, po matë vjetrit e din, kur u mërë autonomia dhe jenë strukturat paralele dhe gjithë shka masat e dhëndshme, janesen paktat njëjtit, ju thanin popullit tash mos pranëni me shku në shkoll me plan program të sërbis. Të njëjten që kanë thonë hoxhëllorët vitet e 45-ta. E po, hoxhëllorët vitet e 45-ta kanë thonë mos shkani me plan programin e sërbis, se bërë fëmija shkije, intelektual, në shojshin hoxhëllorë, deri kur erë voktin vitin 1989-ën, edhe të njëjten e thanë, mos nga bëni mi qufë mit me plan program sërbis me punu, a ju kujtu e fare mirë, e këto kërkush nuk e përmen histori, e këto ku menu, mi u kalzu gjëmotit, se kjo është shmëse e vërtet, edhe mi obo me dije, se huëgja, shqiqeni sa është i meqër, 50 vjetë që më përpore sa i cilis falet, 50 vjetë, këtu analizës më në mi pas në gazetë, asë më një mi po atje në përvest sajtet në ndryshme, asë në televizor, për këtu analiza këtu, se na e dojna popullin ton, dhe jemi të interesum me osëqaru dë vërtetën, që mësë me ro të doqët e mi viktim e gjdo mundësie që njerëzit ton t'i largëj nga vërteta dhe realiteti. Nga vërteta dhe realiteti, kjo është mësë e vërtet. Pra ndaj të doqët e mi, unë e vërtet, jam mëse i fascinum, mëse i befasum, me një lajmë që të cilin e kom dëgju dje, edhe po të arosin vetë me përjetu. Një ish diplomat i Italis, para 20 vjetë e ka pranu islamin. Edhe të dashur të mi, po të më rostin kë ish diplomat, i cili do të ka përfundu me karjerat ndryshme politike, e ka pranu islamin. Edhe patëm rast me posë musafir dje bashkësia islame, vërtet këshilli bashkësis islame në Mitrovic, edhe tër ditën pota fotin, elhamdulillah, të jem pranë ti. Po, është shumë qudi, se si është qudi, nuk është qudi vazni, nëse një djali ri me fillu me fonë namazë që e ko babgjyshin musliman e bobën musliman. Së njëm i bindun, nëse babgjyshin u fonë, nëse djali dhe nipi su falë, kom e aqua Allah i dajetin së tërnipit kom u falë. Zoti Dhul Gjelal. Për para o konë, u gëzu ploku, ka kojtë. Kërë kanë pëjtë se po konë, ka thonë kërë kanë njësë djali po falët. Tash është ndryshe, një pjesë e modë dhe trive, janë njësë një kojnë. Se po koni, për i gëzimit se boba ka njësë mu falë. Qërë ti? Subhanë Allah. Për alhamdulillah, shëqërë Allah. Ata cilët ingujnë djemë që i kanë të halalit, duhet më ingu, edhe duhet më ardhë në gjami, edhe me falenderu Allah në dhëllë gjelal. Edhe këtë e doqët e mi,
E kishë emrin Alfredo. Kishë pranu islamin vitet vet në dhejta. Edhe në gjare se se kishë pranu islamin diçka ishte rënqese, diçka ishte shumë madhore, diçka ishte shumë interesante, që mu më lam bresat, jashtë zakonshëm. Mirë po, nuk kemi ku ato me saru, une diçka po du me nxjerrë për fundim. Atë shumë ishë interesum të dashmit e mi, që me shpërndoj islami që në bëllë kumë taku djetarë, kur s'ba me thonë bëllë veç, këgja shumë kumë taku djetare, hëgjëllare, komentust, kur anit veç, që si vullneti vlazni, me i thirë njëz në islam nuk kumë po deri sër. 33 vjeti kam, halo nuk kumë po që si vullneti qëllit, me i thirë njëz në dinin islam. Edhe që më tha, pasha zotin e më dhënum, tha ju i keni fojë, tha, ju shqiptarë të Kosovës, cili më përkaci 96% musliman, se të shqitkon aktiv 96% krejt që ta ushtarë të këfure, që në mi një mu, e mi u shliru prej Serboslovit, pasha zotit tonë ishin bo, tha musliman. Tha po ata, tha kur venë si me po moral të ju, tha ta po shojnë amoral të ju. Venë si me po, tha burni të ju, po shojnë, tha qyqari, tha të ju. Valoj e vërtetësht. Edhe të doshët e mi, u interesu me shku me lyp urën e Ibrit, edhe qumë të ura e Ibrit, ku shkaj, ju e dinë aty në karabinjart, ushtort, italian, edhe ju afru, edhe ju tha, janë njësi, në atë gjuhën e tyne, normal, edhe i ftoj në islam, subhanallah, kom juve fazuve zoti, kur ta komin ditën e kiametit, a ju ka full kush juve këtu për islam, na kështë shumë hoxëllor atë, që ta hoxëllor, tha ju kanë thirë juve në islam, tha një ju, thash, vëlloj, asë, da, si këtë ku për neve. Si këna thuj, se na, qëfar gjendi jena, na, sët, neve na vjen morën me kazu që i musliman. Kjo është realitet. Neve na vjen morën dikujna, koroste, rënjeri me mikun e vetë, bëvakin që 20 vjetë me qenë, halon se na gjendi me thonë, oti, me, na, u këna që më të pi qaj, e të hongër drejk, e të vizitu një një tjetërin. Po e din që se në zanë dejka ty edhe mu, unë e ti mu, kur s'kena mu zatet, pse? Se unë e mullës gjenetit i e hi mullës gjenemit. O duhet kënena më këfjo, runa se të kena më zatit kur. Edhe kjo tha, ditën e kiametit, ja boni atina, tha komet vetë zëti, ti e konë filan venin të muslimant. Pse si e bo muslimant? Ski arqy me thonë s'kam. Atër dije se në ditën e kiametit unë komet dëshmu për ty, se komet thonë unë e kum lutë filanin me ordë në islam, e kjo nuk ka dashtë. Edhe në ata, lypi me shku të kula jashareve. Edhe e qunë, ku shku më jëdin atje për mi 10 milion që 15 vjetë që vizituat kula dhe mjasharit, që 15 vjetë që ka ndodhë për mi 10 milion vizituat për këta në butës i nërë. E dini ju këta. Edhe në ato doshti zoti, ishin kondë të tja punisë. Si ka po? E t'ju ka lëqunë. Kam qungave. Kompjuterit. E t'ja nisi. Mi thirë në islam. Po, subhanallah, tha. Edhe na, tha, dhe mu më ka thirë, tha, dikush. Tha, dhe ku më ka thirë, tha, mu, dikush, tha, unë e kumë analizu me metë mija. Edhe kumë kërku ndime në Allah. Edhe ja u boni, tha. A e dini qka është islami, tha. Ju, tha, edhe na, tha, halo, nuk e dina qka është islami. A e dini, tha, qka është islami? Tha, islami është, nëse një njëri, tha, ec, shkretin, që kjo shembull më ka fascinu. Nëse një njëri tha e se shkretin 3 dit e 3 net pa hongën e pa pi, edhe vjen dikushtat, apo i dën 1 milion dolar, apo i dën një gotë uj, qka kishe e lypë, thate? Unë e juve për ju vjeti, qa kishe të lypë jo? Uj! Dikush i koma rak dolar, dhe dolar, pa aje ko borë komplet, ka hojë e mirë, pa i sa thot dolar, se mu konon 3 dit, valoj, sëtën, jam i bindo, a qashtu e ja? E dhe tha, islami tha është, tha, si kurse kja gota uj mi diskretine. Tha që s'ko qmim që e pagun këtë gët me uj. Por na tha nuk i na të vedishëm sa qka është islami. Subhanallah, se herë përmen ke pejgamberi në alisërëm i shkeshin let. Se herë përmen ka Allahum i shkeshin let. Aq mu ka rënqedhë mu trupi të doshit e mi, edhe une e pyta, thash, e pse gjithë kja energjit e ti e mi thirë njerës në islam, tha njona pi dy arsyeve. E para, tha, është, tha, se, unë, tha, e di, tha, qësh është me jetu pa islam. Aj që jeton pa islam, tha, aj jeton humner. Aj është në katastrof. Aj, tha, që jeton lërgë islamit, ku për to, tha, që ka gjithë. Thas, unë e vetë kom jetu.
plus diplomat, kush ka pas pushtet ta ma shumë se une. Mirë po gjithmonë i varfën shpirtën zemër, tha e më konë. E para, e dyta tha arsye, e dy pse une tha kam qef, tha me i thirë njerëzit në islam, tha se në ditën e kiametit kom e na vetë Allahu, sa veti keni thirë në islam. Kom e vetë, tha Ademin a.s. mas pari, pas kam e vetë, piti e nguva. Mas anë e tha kom e vetë Hazreti Nuhin. E mas anë e pejgamber, mas pejgamber, kërejt pejgamber të zotit pas kanë me dojnë para Allahut me gjemotin e vetë. E a tha ku mi hujta një masën e ju e hëgjëlorve, tha keni me dojnë me gjemotin e ju, parat Allahut më dhënum. E tha mos të ketë kërkush arsye me thonë vëllas kam pas një njëri cili na kalëzën për halal e për haram, se dhe na këshum punu halalin dhe i këshum largu haramit. Edhe do të ishum braktis njëri për gjithmonë prej ti. Pra ndaj të dashurit e mi, duke bisedu me ta, a i dike anglisht, unë e dish arabisht, a i shte dhe dhondër i sirianve, do të thotë kishte shoqën siriane, edhe kishte mësu, sa të pak, gjuën arabe, edhe po të një kërkesa, derti jem, mërzia jem, shëtësimi jem, maj ma thoshtë, no, na mu bo muslimone. Tha unë i shumë, tha e du nonën, e nuk du, tha me dek, no, na tha, nëse des, tha jo muslimone, kur në gjenet, tha s'ko me i. E unë e tha, vuj, e nisi po kom, tha poshë zëti, tha, më la Fatmir mu ka drejtu e këtë emanet, s'kam qore të ju pa e prezentu. Lutë të gjemoti, tha, me lutë, tha, Allahun, ditë gjumoj, e tha, për nonën te mu bo muslimonë, tha, se boba jam para dy muje, ka thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Tha, e lutë në e këtu për shfizujnë arostin, o Allahu dhul gjelal, o Allah i madhnu, me ka bo e manet gjini duote ti me bo. Me këtë gjemotin tim, ja Rabbel Alemin, zemrën e nanës ti, një mundësu islamin me instalu në shpirtin dhe zemrën e saj, ja Rabbel Alemin. O Allah, mundësëja, qësha ke mundësu gjallit saj, ti ke mundësi, ja Rabbel Alemin. O Allah, udhëza edhe shpeta dhe ndima, ja Rabbel Alemin. Që e vlazni, qka shumë mu mla për shtypje, kur kem të ku u ladem jashari, qa mla mu shumë për shtypje, aty kur u taku me disa japonez, kishin konë 4 burra, 3 gra. Ato 3 grat erdhën me na përshëndet japoneze, nuk na përshëndetën me dorë. Tha se na kena mësu, tha, kur dvina për gjithë, tha kena kulturë Japonia, qërët e. Kur të shkuajnë a tha, e morëm shtetujnë a kulturën ati popullit, qëfar feje ka aj popull? Edhe qysh ko qef aj popull mi përshëndet? E na e dina se me islam, gruja e huj, nuk ka drejt me adhon dërën burrit huj, edhe nuk na përshëndetën pasha Allahën i dhujtarë, pasha Zotin, atëna, kuar të bojnë, ka ka i prapambetin ti, dyllin, e qa pëtën dyllin të me kopë ti, qa pëtën dyllin të me kopë, që të farë nivelli kemi ra, Allahën marë për në vjenë, pasha Zotin, farë gabime shemi të i bona si popull, më një kolektive, këto vlozët e doshur pjesën më të modhe dënimit, na meritojmi për shak gjynove edhe të metave tëna. Këto duhet vlasnime potencu, duhet pa kulturë, ma e gjonë, ka orë kua e ledzimit, ka orë kua e shkollimit, ka orë kua e disciplines, të sene duhet mi pas të doshur të mi parasysh në vazhdimësi. Andaj, e lusum Allahun Gjelle Gjelali hu, që vërtet Allahu të bare këvëtala të na freskaj edhe të na ndihmaj, sepse Allahu ka mundësi të na ndihman dhe të na drejton në rrugën e Allahut të bare këvëtala. Pastaj të doshmi të mi, qka është halo ma interesant? Se zemra tona freskuhen edhe imoni ju në padyshim shtuhet kur i vrejmi njerës e këtil kalibrit madh e pranojnë islamin. Sepse, e thash edhe maherët, ne jemi musliman e vërtet, mirë po, islami ju në është fakt këtësisht qasja ju ndaj islamit, është pasive. Ne jemi, adin kur jemi na musliman, vesh kur na des dikosh. Edhe këtu për shvezaj rasëm ju kalzu, diqka. Mos ga bëni vlasni me prun punën me fol 5 vohti, vesh kur ju des baba. Ose kur ju des dikosh. Një pjesë e modhe zakonisht u dhëzohen. Elhamdulillah që u dhëzohen kur ju desin prind. Mirë për njësja vlojdoshën mu fol, para se me të godit një fatkeci. Ose që shka thonaj djetari menqër, mos provati me orë në gjami me kom të huja, po e javlo me kom të tuja, se ne me në talojt me të rumë. Po,
Po a ka me të bo ty me në fat, a ka me të bo të dobi, ardhja jote me kom të huja, aja të Allah o zëgjel, Allah o din mas mirë të mirë, po në bost argumenteve shumë pak. E për këtë arsye na kemi obligim mi ju thonë vëzërve tanë edhe mi ju obligu që të kthehemi në dinë e imam. Edhe ta presu mujnë e shajnë të Ramazani se nuk në nga metë dhe një mujë e gjysë në arve në këti mujë të bekum me knatësi e me dashamirësi se Zoti Gjelle Gjelali unështë aji i cili ka dosh njeve me nas gjedhë e me na mundësu jara bel alemin. Inshallah Allah Azze Gjell e pranën e natën e varët të gjithve Allahu na shpëtën se nuk kemi qare po taku me dy meleq që i ka caktu Zoti shpirtat me na shpirtat dhe të thëtë përvec se na i merë me leku i vdekis pa dhe të njëtën ku jënë me lesë në kiri dhe më në kiri që cilin kam na morë pytje e për ato në mi shpinën e tokës o kalaj me thonë gjevop shumë letë është me thonë Zotë jemë është Allah o pejgamberi është pejgamberi unë sallallahu aleyhi sallam Muhammedi aleyhi sallatu sallam edhe feja islam është feja e Allahut është islami feja jam shumë kalaj o qëtu me thonë shumë o kalaj mi dhe mi gjdo dhe o kalaj me thonë a nën dhe beli valla këgja zahmet është mi shqiptu që të tri përgjigje e për këtë arsye lusëm Allah unë azogjel me na një mu a i ka mundësi me na shpetu edhe me na ndimu vëllezër të dashur ju falenderoj të gjithve për vëmendje edhe të njëtën ku për kuën të cilin keni da me arë me falë namazin e gjumas këtu edhe të njëtën ku ju pëshini se na jemi duke punu edhe këgja punt i alhamdulillah i kemi afru mirë po që është një thënje të shqiptarë të shqipnisë të duke pa e duke bërë na do thonë edhe jemi duke bo edhe jemi duke pa se qka jemi duke bo edhe kështu që me lejnë Allah ta e pjesa pej minarës e për tej bunarit atja pjesë ka qenë e pa shfridzu me kur do më thonë kur aj vend nuk ka qenë i shfridzu na kemi para po me pas një dhëm takimi një ëd në të cilin ka njerëz dhe të nevoj me ishqelu problemet, besa ka njerëz cilët dhe të thët edhe i pranojnë vendimet tëna, e kështu më radhë dhe tjetë një pik takimi, kështu që elhamdhe a këgja është afru, e kemi edhe pak obligim, për sëtë një avë Allah ishë problem që në keni ndimu, mirë për të dashtu të mi, dhe të thët e kemi frontin halo qelë në këtë rritim, e kështu që na duhet halo një përkraje më serioze për juve, e kemi edhe do bërqë, edhe me lejnë Allahot prapë dhe sëtë do të qesën për së qinë, edhe sëtë një avë do të qesën për së qinë, edhe ju e di që nuk pritani, me na një mund këtë drejtim, sa ju kanë qëllu, sa ju fletë zemra, sa ju thëtë vullneti, sa ju thëtë imani, aja që ka jipet, unë jam i bindur se ju një duke po, ju një duke ecmita, ju një duke e përdor, ju një duke e përjetu, ju një duke bashkë vepru, ju një duke jetu, pra ndaj edhe kjo gjami, edhe kjo vend, e kjo pastërti, mbohet në sajet zëtit, pastaj edhe në sajet të kontributit juj. Unë jam shumë i vëmendshëm, edhe jam shumë i bindur në atë dashamirësinë e juj, po edhe në atë, do të thotë, mirësinë e juj të cilin ju nuk pritani në këtë drejtim për të na ndihmu. Inshallah vjen ndaj kohë që pushteti juën, ja Rabbel Alamin, mi mirëmbaj xhamiat, e ju na mund kuq para xhamotit dhe mi lodh juve, mirë po deri sa të vjen ndaj kohë, na që shto e kena njetë me vazhdu, sepse kështu e kemi gjetë, edhe kështu imi duke bashkëvepru rafë për vitet 1913 në deri me sëtë që shtu gjamiat në Kosovë e në Balkan që shtu e në Mirboj. Po me lene Zotit Gjellet Gjellali, u jara bi, na mundësof që dhe shtetë ju në me do pak budget për bashkësin islame, e për haqëllar, e për muezina, e për gjemot, e për gjami, sepse edhe na imi pjesë e popullit. Ju e dini kur ke lufta, para lufte, prej vitë 1989, dhe vitë 1998, kur ke kua e pacifizmit, nuk pat, kur farë, do të fatë bëjkotimi, pat bëjkotim të ashpër, ndërmet neve dhe strukturat sërboslove, deri sa konfrontimi me luft, të gjitha aktivitetet e pushtetit kalum, jenë mojtë dhe për gjamia, të gjitha, ne për me drese, ma di arkivi i krejt shtetit, historist Kosovës, është rujt ne për minore të gjamiave. E sëtë, mos me gëzu asni të drejt, kjo nuk është që e meritojmë na. Nuk është që e meritojmë. Për mi 35 hoxëllarë, jenë rosha jetë në luftën e UQK-së. Hoxëllarë, kolegë të mi, ma djetër e ma tri. E të lëndu me sa jenë përsukutu me sot burgosën, e sot të internu me sot deportum, mos bisedojmë janina. Mirë po është Allahu dhul gjelal a i cili e din edhe e vrejnë. Sepse të dashur të mi, na duhet vërtet jemi të vëmendshëm edhe të dinitetshëm për një gjëtë të tilë. E di që
Allahu kom ju shpërbly, i lumi ai cili na bashkpunon me neve në këtë drejtim, edhe të njëjtën kohë mos na harroni në dua që ta përfundojmë më shpejt vllazën të dashur. Unë vllaznin e gjaj di, sikur mos isha sikur mos e kisha marrë çat guxim, me dalë çtu para juve, edhe më thon do na me zanu xhamin, do na me bëre këto, do na me bëre këto, do na me bëre këto, ju e dini se do të thotë nuk kishin arrit këtu. Mirë po e kumpon sy të juj atë gatishmëri, e kumpon atë vendosmëri, e kumpon atë besueshmëri e plot. Madje ky bashkëpunim që është mes me dhe juve, komplet, ky lirë shumë ka mundësi me shërby hyrnek për çdo institucion të Republikës Kosovës. Se që shtë duhet me më konë do të thotë niveli i bashkëpunimit. Aty ku ka sinceritet, ka vendosmëri, ka seriozitet, e pa mundura shëndrojët në të munduren dhe aja që s'ko mundësi të preket me lejnë Allahot, lejnë që të preket po dhe kur të prek kërset. Allah e dinë më smirti, falim dhe i dhëmendje. Allah i shpërlevit haqji nuk pritan, edhe gjemati i dashu mës pritan i këtë drejti më rani mu, edhe afrohuni, afrohuni, mës leni njësë më falë jashtë, po dhe ju jashtë që faleni, të dashu të mi, nuk e keni dhe mon rëzik mu lakë për shiut, mirë po dhej sa ti kompletujmi edhe të pijat, edhe gjësën të tjera që janë, do të thëtë për cilëse, këto vlazni nuk i kemi, po këna me në talojt kena mi bo. Kena mi bo me ato mjetet e juja, nështë ta vjen dikush dënë për i rëtë allot, me na prunaj të pia, me na ndimun këtë drejtim, se kemi nevoj, e kjo është për të miren e gjithë mbarshme, që derit hargjuhet a i mjet, Allahu dhul gjelan nuk e lem pa ju shpërbly. Nështë ta zxota pak, po me ka që edho fund pjesës sportë.